Dhe jam pikërisht në një palestër, në një nga vendet e mia më të preferuara, sepse sot do t'ju prezantoj me një personazh shumë interesant. Përveç se një sportist, ai është djali I një nga sportistëve më të njohur që ka qenë në Shqipëri ndonjëherë. Jurgen, përshëndetje, kënaqësi ta kalojmë të pasdite bashkë dhe kam shumë pyetje sigurisht, por do ta nisja me një nga pyetjet më të rëndësishme. Të jesh djali I një nga emrave më të njohur në botën e sportit në Shqipëri, Mirjan Hakani, si ka qenë për ty? Atëherë, siç e kam thënë më përpara ndoshta, është ka qenë domethënë shumë e vështirë për mua vitet e para. Ndoshta disa gara në fillim fare më shumë I kam dështuar nga presioni do thoja që kisha, nga presioni I madh si fëmijë vogël që isha në hapat e legjendës së madhe Mirjan Hakanit famshëm 176 rekorde kombëtare, nuk e di sa kampionate kombëtare në xhep, nuk e di sa medalje, sa kupa kam aty në shtëpi që jam rritur duke I parë mështri I madh I punës, mjeshtër I sportit, mësues e merituar e tjera, do më thënë, ka qënë për një fmi 16 vjeç, për një fmi 17 vjeç, se me të vërtet në atë mosh fmi do e konsideroja vetën, ka qënë një presion shumë I madhë për mua, po duke këm gullur me atë kokën time prej Hakanit do thoja, fillova duke ja dalë bankë, fillova duke I reshtuar një dy titoj dhe unë, Derisa po arrijmë domethënë në një fazë që mund të them që janë te 10% që ja pit. Mendon se ja ke dalë thjesht në hapat e dur për të ndjekur dhe për të vazhduar ëndrrën e Mirjan Hakanit? Pa diskutim në hapat e atij, emri I tij është shumë I madh. Edhe komentet e njerëzve janë gjithkohë domethënë ta ngresh në tutje në sport emrin, atë mbiemrin Hakanit. Ta qosh më lartë, ndoshta më lartë do ishte e vështirë, po synimi im edhe ëndra ime më e madhe ka qenë ai titulli Europian që baba im nuk arriti dot. A ishte një peng? Ka qenë peng edhe ka qenë ëndra e të dyve. Dhe është një ëndër që unë edhe për brezin tjetër të Hakanëve, do më thëmë për fëmijët e mi, kam E kam në plan dhe e kam dhe në ndërvet që të vazhdojnë ta kenë, ta ndjekën. Je rritur mes medaljesh dhe kupash, dhe dua të pyesë, cilë është ai kujtim që ke me babain tënë si më të rëndësishmin? Ka disa këshilla, sugjerime apo kritika që I mban mend akoma prej Mirjanit? Më mend ato situatët e vogla te stadiumi I vjetër kombëtar te Qemal Stafa, sepse siç dihet baba im ka qenë drejtues I sportit për shumë vite dhe ka qenë edhe drejtori I agjencisë sportit edhe vet aty domethënë ka pasur si thuash në përgjegjësi të gjithë pjesën e palestrave nga Karshia edhe unë tek ato palestrat e Karshisë që majstavës jam rritur me thënë drejtën kanë qenë palestrat e peshngritjes palestrat e atletikës dhe më mend domethënë siç e thash, fëmijë 16 vjeç, fëmijë 17 vjeç, babain duke ardhur, duke më parë në stërvitje, duke më thënë vazhdimisht jepi. E shifte domethënë talentin, e shifte përkushtim më shumë do të thosha dhe qofse domethënë qofse më I mend një shprehje të tillë, ka qenë qofse un kam qenë 99% talent dhe 1% punë, ti je 99% punë. Kështu që edhe është e vërtet. Mirjan Hakani I dha jetën sportit në Shqipëri me përkushtim, pasion, një sportist I niveleve të larta. Por ai ka qenë edhe baba juaj, Jurgen, edhe unë dua të di, a pati Mirjani një ëndër për sa I përket sportit në Shqipëri? A pati një dëshirë? Ishte I kënaqur plotësisht nga ajo që ka kishte marrë këtu në Shqipëri? Unë kam një peng
edhe një ëndër të Mirjanit, të cilën vazhdonte dhe vazhdonte dhe vazhdonte thoshte, si në biseda me miqtë e tij më të mirë, si në biseda me familjarët, si edhe në për intervista ka thënë, ka qenë një qendër e grumbullimit për ekipet, për të gjitha ekipet kombëtare, ku ti mundsohet domethënë edhe shkollën, edhe shkollimin, edhe ti merri të gjithë fëmijët e rrethëve, ti domethënë ti sillen Tiranë, ti ofroi një stërvitje të mirë, domethënë me trajnerët e sakt profesionist. Ishte një ëndër, domethënë një shkollë sporti, jo saktësisht shkollë sporti, më shumë qendër e grumbullimit, domethënë që të ketë edhe vendi ku të flenë, ketë edhe mensët ku të hajnë, ketë edhe shkollën aty. Do doja shumë që qëndroni pak te sporti, të kemi pas në vite, sa ti të u bën që je i angazhuar me sportin profesionist? Mund të them që jam futur që të merr me sport që 70 vjeç, që futbolli, taekwondo tek fushat e vjetra Dinamos, po që me sport profesionist do thoja që hera parë që jam futur ka qenë në klasën e 5, 11 vjeç, kur jam futur në palestrën e peshngritjes, në hapat e babait tim si gjithmonë, edhe në përkujdesin e babait tim. Domthonë është edhe si krenari që e kam, që ja them edhe i ngasmoj gjithmonë çuna shokët e mi që ju e keni mësuar për shembull skuotën, e keni mësuar 20 vjeç, unë kam mësuar që 11 i them. Edhe aty do thoja që fillova që të stërvitesha mirë, edhe garat e mia mund të kenë qenë kur kam qenë 13-14 vjeç në atletik. Ato mund të kenë qenë garat e mia të para. Domthonë të futesh në kampionate kombëtare, normalisht që fillon futesh te sporti profesionist. 2019 do thoja që ka qenë një vit shumë i suksesshëm për mua, për arsye se dola në dy kompeticione në Shqipëri. Te këto dyja mora si kategorinë time, si absolutin në classic bodybuilding. Do thoja që ishte kuriozimi një punë disa vjeçare, sepse me të vërtet dola në 2019, po mund të them që mund të kisha dalë nga edhe në 2018 edhe në 2017. Por normalisht duke qenë një sportist i vjetër dhe një sportist i fiksuar në punën e vet, desha që isha sa më gati, sa më i përgatitur dhe siç dola, domethënë që nga të parë dola kampion kombëtar. Unë e di që ti ke plane për të larguar nga Shqipëria. Çdo të thotë kjo për një sportist? Do vazhdosh të angazhohesh me sportin jashtë Shqipërisë dhe nëse do të ofroheshe mundësia do përfaqësoj një flamur tjetër? Faktikisht unë e quaj veten të larguar nga Shqipëria sepse familja ime, nusja ime është në Suedi, edhe normalisht që do shkoj do t'i bashkohem familjes time, por nuk ka shanse që unë ta ndryshoj flamurin. Kam pasur këtë mundësi, do thoja kam pasur edhe shumë më parë kur kam qenë 18 vjeç për të dalë me flamurin bullgar. Unë do të vazhdoj, do dalë në gara edhe jashtë shtetit, edhe në Suedi. Është një nga planet e mia në të ardhmen. Nuk do të thoja aq në të ardhmen sepse ishte plan për dalë që këtë vit, por siç dihet situata ishte shumë e rëndësishme dhe çdo garë u anullua. Por në këto gara do dalë duke përfaqësuar vetëm Shqipërinë. Kjo do jetë, domethënë, në fiksionimi im, pa përfaqësoj vendin tim ashtu siç ka bërë babai im. Siç e kuptuam te nga përgjigjja, largimi nga Shqipëria nuk lidhet vetëm me planet në karrierën sportive, por atje jeton edhe gjysma jote më e mirë, nusja jote Ana. Dua të di pak më shumë, si ka lindur njohja juaj? Është një histori e vjetër. Ana ka qenë, domethënë, Ana ka qenë goca e shokut babit. Siç dihet, babai im ka qenë shumë i përhapur në shoqërinë e tij. Është një histori e vjetër, por domethënë më në fund neve si fëmijë koktrash siç ishim, kishim ato momentet tona, edhe duke u rritur, duke i thirrur mendjes, edhe më në fund domethënë e zyrtarizuan dhe i dhanë drejtim muhabetit, për ta thënë më shqiptar që. Ne dim gjithë që t'jesh i angazhuar me sportin dhe t'jesh një sportist profesionist është një gjë shumë e vështirë që ka nevojë për mbështetje. Unë dua të di se sa suportuese ka qenë nusja, Ana, gjatë këtyre kohëve dhe çfarë mendimi ka ajo për Jurgenin dhe sportin që ai bën? Ana, me thënë drejtën, ka qenë shumë suportuese, ka
sepse siç dihet bodybuilding është sport shumë i vështirë, sport me ngritje dhe me ulje, si të moralit, si të trupit, sepse trupi nuk mund të jetë njësoj gjithkohës. Ka periudhat e veta të ngritjes, ka periudhat e veta të uljes. Edhe ka qenë shumë absolutisht shumë suportive në këtë sport shumë vështirë. Biles i ka hyrë ajo egoja. Egoja e smur, thoshte babai im, e sportit që ka qef të dali, të bëj stërvitje dhe ajo. E kemi lënë tash edhe, domethënë, le të bëj stërvitje për qef, le ta lëmë trupin e saj të shkojë aty ku mund të shkojë edhe pastaj le ta shohim. Po them se kemi lajme të reja nga familja Hakani. Ishte kënaqësi që ta ndalim këtë pasdite bashkë, por sigurisht nuk mund të largohem nga palestra pa marrë dhe disa këshilla se si të qëndrojmë të shëndetshëm gjatë kësaj periudhe që nuk është e lehtë për asnjërin prej nesh. Këshilla ime numër 1, që ndoshta ngjan si këshill shumë profesionale, por që faktikisht nuk është fare profesionale, do ishte të mundoheshin të masin ato kaloritë që marrin gjatë ditës. E di që shumë do thonë, ha, po si ta masë, po si mos ta masë, po moment që ja vjen një qëllim vetes, do e kuptoni që është shumë e thjeshtë. Krijoni një rutin për veten. Në x orë do hajmë mëngjesin, në x orë do hajmë drekën, në x orë do hajmë një mesvak. Në atë moment që ju krijoni rutinat e juaja, në atë moment që ju i respektoni ato rutinat e juaja, ju a garantoj që nuk do keni fare problem me shtimin ose me uljen e peshës. Nuk do të thoja në mënyrë absolute që mos vini në palestër. Në palestër hajdeni, sepse sporti do më thënë është armiku numër 1 për mua i virusit dhe influencuesi numër 1 i imunitetit. Edhe për mua duhet të mbeteni gjithkohës aktiv me sport, gjithkohës të bëni stërvitje. Edhe në palestër kur të vini, do ju këshilloja të vini, vetëm ju lutem të keni shumë kujdes me distancën sociale. Do ju këshilloja mos kemi këto gjëra shqiptare me përqafime, me dhënje duarsh, sepse e kam vënë re rëndom që shumë e neglizhojmë, por ndoshta një djalë 25 vjeçar, 27 vjeçar nuk do ta kalojë aq rënd sa prindi i vet ose gjyshi i vet që e pret në shtëpi. Prandaj do thoja ruhuni, ruhuni dhe vetëm ruhuni, por stërvitje të bëni gjithkohë sepse do ju ndihmoj shumë në kalimin e kësaj situate.